Rëfehet Fifi, ka ndryshuar kërkesat e meshkujve për të, meqense ajo është dobësuar dhe shokët e shohin me një tjetër sy. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Brenda një kohë të shkurtër, Fifi pësoi një ndryshim drastik në pamje për shkak të rënjes së saj nga pesha. Për këtë çështje, këngëtarja u përball edhe me një lum kritikash nga fansat e saj, të cilët shprehën se e donin për faktin se ajo ishte ndryshe nga të tjerat. Mirpo Fifi më pas zbuloi se sa ju desh të binte patjetër nga pesha për shkak të problemeve shëndetësore që po i shkaktonte. Fifi ka treguar se ka provuar metoda të ndryshme për rënjen nga pesha, derisa gjeti metodën më efektive përmes një diete ushqimore. Megjithatë, ajo ka theksuar gjithmonë se e ka dashur trupin e saj në çfarëdo lloj forme, dhe kur ka qenë mbi 100 kg dhe tani që ka arritur masat perfekte. Mirë po kërkesat e djemve a kanë ndryshuar pas rënjes së saj nga pesha? Ditën e sotme, Fifi ka zhvilluar një bisedë virtuale me ndjekësit dhe dikush e ka pyetur, duke u bazuar tek mentaliteti i shqiptarve, a ka pasur dallim në ofertat e meshkujve drejt teje pas dobësimit? Fifi është shprehur hapur se kërkesat kanë ndryshuar dhe ato që ishin më parë që e thërrisnin motor, sot duan të dalin me të për ta njohur ndryshe. 100%. Ka dhe prej atyre që dikur më thoshin motor, edhe sot jo më. Tani duan të dalin me mua të më njohin ndryshe, ka treguar Fifi. Sa i përket dashurisë së saj të pamundur, për të cilën ajo ka folur shpesh dhe është shprehur, zemra s'është me buton, po as më katë nuk është të dashurosh, plus që zemra ime bën zgjedhje misterioze. Zgjedhje sfiduese, dua histori dashurie, dua më shumë se thjesht një lidhje. S'dua lidhje të zakonshme Instagrami e TikToku.